Po ti që ke sharë Moisiun, a i përgjigjesh dot Moisiut? Kush e ka sha vlla? Sepse Moisiu të thotë kështu ty. Unë shava Mirushin edhe Semin thotë. Ti Po. kush je? Po më ka sha vlla mu. Të ka sharë më para apo më pas? Përparën. E pra, ti ke dhënë përgjigje me keng, me spond. Në të Po. njëjtën kohë, ti për të vrarë Moisiun, përdor atë mënyrën e spondit duke marrë me vete mbështetjen e Mirushit edhe të Semit Jo, pa një- dashje, një nga- po, një- edhe një- godet Moisiun për të marrë Një hak. Një gjë këto, një gjë këto, një gjë këto, një gjë këto. Kjo është e qartë. Një gjë këto, një gjë këto, një gjë këto, vllai. Unë Po. muzikë, vlla muzika është art. A kupton? Ore muzika është art, ore, po varet si e përdor. Sa po sa po e mori tash jo Shkodran. Prit, një sekond. Një një herë Mirushi është Mirushi është malsor vëlla. Ore dakord, nuk kam gjë kundra as me Mirushin as me Semin, por po them te, ti për t'i dhënë përgjigjen tënde Moisiut, ke përdorur rastin kur ai shau Mirushin edhe Semin, dole bere keng dhe në vetvete ke krijuar idenë që Mirushin dhe Semin e ke mbështetje kundra Moisiut që të ka sharë më para që ti e shave. Po shaje për vete tënde ti, mos e shaj se shau Semin. Jo, jo, vlla, nuk kam, unë e kam thonë, unë kam thonë këtë gjë, vlla. Unë e kam thonë, e kam thonë kong, e kam thonë kong të njerëzit, njerëzit që Semi, E ke për Moisi Dodën, o zotri. Jo, jo, kam Unë për s'flas gjithë- me për Moisiun dhe nuk bëhem me Moisiun. Po ti këtë këngë e ke për Moisi Dodën, nuk e ke për asnjë tjetër. për gjithë, për gjithë, vlla. Për gjithë për kë tjetër e ke? Për ata, për ata që, që më kanë sha mu, të lo, aty edhe për ata që, Për ata që Që- kanë që- sharë ty, pra ti se ke për ata që kanë sharë atë. jo, unë e kam, unë e kam, nuk e ke kuptu ti kongën, o vlla, se si e kam Po bërë se ai kongën. tha, për, e ka për ata që më kanë sharë mua, ti e paske për ata që të kanë sharë ty. Jo, jo, një gjë, unë e kam bë hem për Semin, si Semi ka një mu njerëzit, edhe ja kanë edhe ja kanë kthy, ja kanë kthy tjetër ndryshe, o vlla, e kupton? Ore ti ke dashur t'i biesh në sy Semit ore vlla, kjo është e Po, unë- qartë. Unë, Ti ke Unë s'kam dashur nevojë. t'i biesh në sy Semit. o, o vllai, Po. o vllai, një gjë këto, një gjë këto. Unë, unë jam qaj djalë që as as nuk Po. blehem shok. Vetëm thjesht më ka ardhi not, vlla, se një- shumë njerëz ka një mu gjigant, edhe ja kanë edhe edhe mrapën e kanë Po. shumë mrapa shpinë, vlla. Se unë nuk kam nevojë mira, se unë Por e unë kanë jam sharë njoftë drejt për drejt atë, nuk e ka sharë njeri mbrapa shpinën. E kanë sharë drejt atë, e kanë sharë syre. Tjerë, tjerë të gjigant, tjerë, shumë tjerë, shumë tjerë vlla, se s'po du mi përmend se e dim shumë Kush, mirë. vlla. kush tjetër? U mu vlla shumë, Po kush tjetër e ka sharë vlla? shumë u vlla, shumë. Ti e ke bërë këngën kur e shau Moisiu, edhe ti Unë kur kam ke po, futur vlla, Mirushin, unë- unë edhe një gjë këto, një Semin, gjë këto. kënga Po, shkon për Moisiun. Mirë gjë këto, keq po, ti besoj. për atë e ke bërë, o vlla, Një hapu. gjë këto, një gjë këto, një gjë këto, Po. një gjë këto. Une, une i kam bë sepse Semi, ta thom i të e thom prapë i të rëp. Semi meriton respekt dhe asnjë s'ja ka dhënë respektin. Po të nik. Po Përveç shyqyrën dakord të dalin disa si puna jote që e shikojnë të arsyeshme për t'i dhënë respekt dhe le t'ja japin. Po, po, Po jo, në po, jo, mënyrën se si ti ke bërë atë këngë, Tash ti tash ti ti mu jetë më thonë se do më rënë sy Semit. Unë s'kam nevojë të më rënë sy Semit të gjitha. gjitha. O vllai, një sekondë shok. Një sekondë. Here pa Ani- bale fole vlla. Një minutë valla, se më ma beti ma beti ju. Prit një herë shok. Ça duhet ty? Po se- fole shok. Ne, Ti je zotëri, ça kishe me profesorin? Kaq, më thuj mua. Po jo, deshta thjesht Ashtu deshta po me e ditë. vlla, çka kishe me mua? Unë thjesht deshta me ditë që, që një fjalë që the e parë kaq. Atëre, sipas mendimit tim, mbasi kam dëgjuar këngën, Ha? ti zotri ke Po. dashur të Po. shash atë zotrin që quhet Po. Moisi Doda, t'i japësh përgjigje, Mirë, sepse të mirë, pas ka ha. sharë ai ty, Po, dhe në këtë këngë pe ke përmendur Mirushin edhe Semit, u ke bërë fresk që të kesh mbështetjen e tyre. Kjo është Po. Jo, më se e sa- qartë, po mirë, vlla, po mirë, ti mirë. ke bërë aleat Mirë, gjigant, pa mirë, dashje, gjigant, se ata mund mos bëhen aleat me ty, Pa dashje, ti ke kërkuar e, mbështetjen e Semit edhe të Mirushit dhe i ke dhënë përgjigje Moisi Dodës. Kjo është ajo që ke bërë ti. Po Mirë, unë, po vlla. ti isha Semi dhe Mirush Burgaj të lija në balt o zotri, sepse nuk del do ti të shash ti keq që më ka sharë mua, edhe të kërkosh e mbështetjen time, se do ti të dalësh të shash Moisiun. Një herë rrallë por tash një gjë këto. Një herë rrallë por unë unë Këtë ke bërë. Unë e kam bë edhe e bëj 1 milion herë, e dyta, mu mu se më ka pëlqyer përgjigje me thon pse më kthy, kush ma kthen mua më vë? Ha? Ore, ti ke sharë Moisiun atë edhe njerëz Mund pa- që ore, kanë mund pa probleme shoh, me mund Mirushin, edhe që Mirushin kanë e kam probleme marrë me shkollën. Semin. Dhe Mirushin e çdo kam malësuar. kush je ti? Më dëgjoj sekondë dëgjoj. Kush je ti që del edhe shan dikë që shau Semin? E shan ti? Po Unë e dakord, thjesht Qofse kam ai e thënë, shau dhe bëri gabim. Ore O shumë vlla, mirë bëre që mbështet vëlla, e Po mbështet ti dëgjoj këto, jo mbështeti, po dëgjoj dëgjoj këto, çik. ai të më vlla. Nuk u Unë futëm nuk këtu kam tash nuk kam vëlla, dalë me shokan me nuk ka familje di se vlla. pse shau atë, pse shau atë, beqa doj ky plak. Ore Edhe shok, unë bëri nuk kam bëri shumë dalë mirë me bëri sha shumë e vetë familje. çfarë bën e di vetë mirë, e mbrojti shumë mirë Dëgjoj bëri që këto. e mbrojti. Problemi që Dëgjoj thonë këto, o këtu profesor. zotëria thot, profesor, e ke shaj gjë këtë? O shok, o shok, dëgjoj këto. Unë, Ore vlla. o profesor, Çfarë po thoj dëgjoj o këto. Vëlla, e Po, ke më, shaj gjë këtë? Ore je Po mirë jo. ti ke pirë gjeti? Ore shkurt vëlla, po të bëjmë pyetje. Kam Po, jo. thënë tekstualisht. Kam Ke thënë shaj gjë? tekstualisht. Po Si do profesor, ke Ore, shaj gjë ore do dëgjosh ti apo jo, ore vlla? Ore po dëgjoj ti mua Ore vëlla. do të artikuloj unë përgjigjen, nuk do ta Pyetja them është me shumë po e jo, thjeshtë. ore. Është shumë e thjeshtë. E ke shaj gjë këtë? Po, jo. Artikulimi është im është ky për situatën e këngës vlla. Dhe thash, si do ndihet ky zotëria, në qoftë se do të çohet dikush dhe do ta shaj se ky po e shan për tjetrin. mirë vlla, Si po po doje E vllai. kupton? po Ai mirë është vlla, këtu pse se më e ke thon ti ku o shok? kemi nera. Ai erdhi këtu tani, donte ta Pse më e pyeti që thon ke ti o shar vlla? ti apo jo. Ha? Ore si do ndihesh ti që ke O shar shok, dikë o që shok, s'ka do më shar ty? do më bëj pyetje, pse më e thon ti më vlla? Ore ti unë un po të flas, po të pyes si ndihesh ti që ke shar njerëz që s'të kanë shar ty personalisht. Mu më kanë shah personalisht. Të kanë shar personalisht. Kanë shah personalisht. Atëherë ti e ke, atëherë ti e ke për këngën për Po Moisi Dodën personale. Unë kam bo, kam bo këngën për gjithë Respekte ata, të unë kam Zoti bo, po kam ka ke bo, bërë. unë kam bo këngën për gjithë ata, për gjithë ata njerëzit, për gjithë ata njerëzit që Për cilët njerëz? që që Sami ka mbështet edhe nuk nuk ja kanë nuk ja nuk ja kanë ditë. Rëp të shtëpisë jam jam jo jo këtu sa babale rëp, jo këtu sa babale rëp. Po është është i vetmi, është i vetmi person, është i vetmi person o gjigant, se nuk unë jam fut në këtë temë si si du me deshtë me sqaru, është i vetmi person që që rëp të shtëpisë nuk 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 e kam një herë babalen tu ashtu, Xheloz. ku fol ma shpirit o shok. Gjithë që ata, gjithë që ata Jo, jo, sepse njeriu babalen e kemi dëgjoj dëgjoj këto zotin profesor. Meta këtu, nuk ka Profesor, me dëgjoj këto. babalen andej këtja. Dëgjoj Po. këto bish, Babalja, bish, ore dëgjoj profesor, këto. babalja ka gati 78 vjet rrjetet sociale, ore, s'më njohin sot më këta. ore. Ore, mora veshë, the, ore babale, kam kuptuar, e të kam vlla. Ku i them, o gjigant, O apo shok, po ty o vlla, o profesor, ty o shok i dashur, unë nuk du mu kap me ty o shok. Ti o vlla, ti pse më thon atë përgjigje vlla me më shoh me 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 me, me ma kthy mu. Atëherë edhe një herë tjetër, e para nuk të Ha. kam shar. E dyta kam Po thënë, s'ka sepse shanse më than, vlla, s'ka doli shanse njëri me më sha mu. reagoi. Po dëgjore një sekondë ore. Hmm. Të th- kam thënë, del njëri dhe shan njerëzit që kanë shar dikë tjetër se këta kanë bërë gabim që shan. Po ti, a ke bërë mirë që ke shar dikë që shan? Unë më kanë shaj kam shah vlla, edhe ka nga në fund Po. fundit është em, ti më ke shah unë ku po të shaj. E di se unë e di, e di unë se ka bërë. Pra, këngën ti e ke bërë për njerëzit që të kanë shar ty. Jo, unë e kam bë këngën. Për njerëzit që më kanë shah mu, që kanë shah Samin, në ato moment që kanë shah Samin, edhe kam mbështet edhe unë do ta mbështes Samin. Ato ditë o profesor që më flisë ata thash Ore, mbështesin da, Samin. por nuk jemi kundra vlla. Ky ka qenë këtu duke dëgjuar mu, edhe na që më njeh mu kaq kohë, ka dalë e ka mbështetur. O shok, o shok, unë e Samin do ta mbështes o vlla. A, po ka drejt ky shok pastaj Unë do dakor. ta mbështes, po mos më thuaj si thoni fjalë se nuk Po, s'ka thënë për emra aty, interes, o vlla, se unë interes nuk e du Samin o vlla. Ai kërkon me një Unë- gjë. unë- Ore, ky tha, O bish, o bi, o profesor, unë jam 33 vjeçar, të shtëpisë të po e themi të para 200 vetave rëp. Para rëp të shtëpisë nëse vjen puna, rëp, nëse vjen puna, rëp, nëse vjen Pa puna, zëri, rëp, mo, shtëpisë, edhe pse nuk e kam gjë, edhe pse nuk e kam gjë Samin o gjigant, rëp dal dal para atij. A rëp, gjumë? sepse Ka një mu, sepse ka një mu shumë shqiptar në nevojë o vlla, edhe gjuhën për sa, gjuhën për Samin? kush, unë, nëse vjen puna, me A me- gjuhën me për kanë me mu, Samin? me kanë me mu, po po, po kam një A treq kemë për Samin? për për mu për me kanë Ore, me po mu të Sami. pyes. Me kanë me mu Sami. Me kanë me mu Sami. Del plumbit para për Samin. Me kanë me mu Sami, po rëp shtëpi, i dal. I Po. dal rëp. I dal. Bravo të qoftë. I Çfarë dalë. çik live-in Samit? I dal rëp. Jo, s'kam nevojë. me- Bëj shero babale. S'kam nevojë, sepse sepse në Shqipëri o vlla, sepse kur marrin interesi vlla, kur marrin interesi vlla, gjithë gjithë mbrapa dalin e shajnë o gjigant. Profesor, ka çfarë do më pitu më o plak. O o bish, gjithë dalin e shajnë mbrapa kur marrin Ore, interesi. dale babale, dale vlla, ti marri veshën. Dëgjoj pak mos shkodran. Miru pafshim shkodran, shpresoj s'ka sharë ty, miru pafshim bëj çfarë dush valla. Jo bish, jo bish, se nuk është nuk është vlla si mu. Ore, dale se harroj mi babale. Po shok, ne kam po, o gjigant, o profesor. Do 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 fam bile se s'po të marr veshun do shoh. Kush? Pije. Po pale. Po ba, që Po Shkodran të bëra follow. Po të do famë, thuj du famë dhe hajde rri këtu me mua 24 orë. Po më i O babale, o babale, nuk du famë o vlla, unë jam jeta Jo, ore babale, prita vlla, ai po Të kanë O futur gjithë babale. 7 vjet të qenë Instagram fuça për herë në live. Do të futesh O babale, o babale, të heqim vllai. Unë o babale, o babale, një gjë këto vllai. Unë unë desh të më fut me sqaru për këtë. Ky hapi ar argumenta të tjera, edhe unë atëherë mu desh më Argumenti është kjo. Ti për mendimin tim, gjoj sekondë dëgjoj. 7 vjet Ti për mend se kap dot ore. Ti për mendimin tim, ti Shkodran, ke bërë këngë duke menduar se do mbështetesh nga Mirushi dhe nga Semi për t'i dhënë përgjigje Moisiut. Për mua, siç e shikoj unë situatën, ke bërë gabim. Ka problem fare. Po gabim. Po në rregull. Ke po sa bërë s'du gabim për mendimin tim. Ai që do marrë Pik. famë, Unë s'du Nuk famë. mund të dalësh dot ti, të shash njerëzit ore me këngë. Okej, do i Kupton mbështetem apo jo? këtë fund, kush doj, s'ka problem fare, kupton. Kaq. Nuk di, unë thjesht kam thënë Po jo gjëra kështu në lloj mënyre. Gjithsesi, unë di të them vetëm kaq. Po, po ty. Ë, Kënga ka vajtur atje ku duhet, Semi e ka marrë për zemër këngën, gjë që është pozitive, kështu që ti e ke arritur atë që doje të arrisje. Po unë Je unë shok, okay ti. unë unë e kam bërë për shef o vlla. E kam bërë për shef edhe e kam bërë tamam. Ore ti je okay, ore ti e ke ore ti ke arritur atë qëllimin. Qëllimi jot ka qenë që Semi ta dëgjojë dhe të ndihet mirë. Dhe ti e ke arritur. Për këtë pjesë ta garantoj unë, e ka dëgjuar dy herë dje këtu në publik, e ka vënë një herë të tretë, e ka dëgjuar dhe mbi 20 herë në privat, me fjalë në shtëpi. E kupton duke pirë Johnny, e ka e ka dëgjuar. Ta garantoj unë se ka folur unë me të edhe e ke të sigurt. Budi babale për me sqaru se gjë, ti hape tema që s'duhet me hapë o vlla. Kaq. Unë ti them kaq. Ti Unë ke unë i bëj sharë kong njerëz Unë i bëj kong kujt pa du. arsye. Unë i bëj kong kujt du. Edhe e mbështes ka du vetë, o vlla. Unë s'kam nevojë për famë këtu, o vlla, se kam famën në rrugë sa dush, o vlla. Edhe Sa respekt kushton, o sa babale. kushton një këngë? 500 euro, 700 euro, 800 euro, sa bën Ja një këngë? bish, se ka të metal karit jash. Ha? Jo, unë po të pyes sa lek bën për të bërë një këngë. Ule pak, ule. o. Sa lek bën për të bërë një këngë? Po ça, ai mos më ka dhënë asnjë gjë. Sa lek? Ule i tu. Më ka dhënë asnjë gjë. As, ore vlla, po të pyes sa lek bën. Ule i tu vlla sa. Nuk po të them sa të dha ai. Ore mos më ka mu se ja kam bën falas. Ore vlla, të bësh ti një këngë për një person. Ha. A kupton, sepse Po. ti ke bërë një dhuratë Semi, do këtë dua të them, o, ti ja ke dhuruar, ja ke bërë pa lek këngën ore. Ti Po. ke bërë një dhuratë, ati i ka pëlqyer. Për këtë pjesë të garantoj unë, rri i qetë. Unë e di shumë Por, mirë si i ka je pëlqyer. shprehur, Ha. ta ka thënë që i ka pëlqyer. I ka pëlqyer di shumë mirë vlla, unë unë sa më di kam ja kam bë, ja bëj jo një, po 1 milion këngë. Okej, bëj sa Ore ti përtej sa ha blum për Semin dhe i del blumbit para. Normal. Pse ishte muhabet? Dalo vlla, pse jo? Po A, profesor, pse shqiptar? ishte muhabet ato vlla? A gjak Qa shqiptar. muhabete po shtyr o Po lera mos është muhabetin e vlla. Thjesht o shok, a ke shar këtë apo jo vlla? Këtë deshta me ditën o gjigan. Kaq. Ti hape Ore muhabet. ti mos më pyet si po më bën presion. Po E profesor. kupton ti ore peshka. Ore pyet mirë, të kam vllare. Ure ke shar këtë apo jo, o shok? O profesor, te shtëpisë o profesor, nuk e di vlla, po unë deshta me sqaru këtë gjë vlla, po mos mos qesh o vlla se nuk jena Tash kemi Gjo Shkodran, për mendimin Nga tim, 33 as kam vjeç, shar jo? as të shaj. Okej. Më dëgjoj sekond, o Shkodran, Natën e ti shakas. As kam shar, as të shaj. Unë Babale, të them respekt. vetëm kaq. mirë. Ba, bra babale. Me ato respekt. që ke bërë, ke ofenduar Jo. njerëz, ru, ki Jo. kujdes Ti mos se u i ke merr rënë për mos atë. ju në qafë. Mos mos u merr me atë punë ti vlla. Ti mos më marr me atë. Ku punë. jeton ti o Shkodran? Po ç'a Ku, duhet ty ku vlla? jeton? Ku jeton? Po duhet ty vlla ku jetoj unë? Zot në rrugë. Ore vlla, ku jeton? o? Po pse policia ti vlla me të kallzu ku Ore- jetoj unë? Po po të pyes tamam, o, po po Në për bëjmë Europë, në për Europë, Marko vra në Shkodra, ku jeni me shoku? në për Europë. Në Europë. Po. Po çfarë punë bën, me çfarë merresh? vlla? Unë un tan ditën ne vlla. Talli karin. Po mos u merr me punë, gjë një sekond, dakord, dakord. Po mos u merr me punë të tjerëve, merru me punë të tua. Vëshak, vëshak, ti këshir punë tuja vlla, që me ça merrem unë punë për mua vlla. Ore, ky është mendimi im që ta jap në mënyrë shoqërore. Ti vlla, respekt, po merrem unë me mendimet e mia. Po mos shaj njerëz të marrësh vetëm qafre. Po shok, mos u mërzit ti për atë punë se unë e di se ka kam shashë. Po vlla, e more përgjigjen tash Shkodra. Atë po, po. Natën e mirë të zot. Babale trujt zoti vlla. Natën, natën. Ciao. Respekte. Ciao, respekt. Do tira do tham. O, momenti për të bërë follow, çuna është adresa e re. Bëni çik follow. Jo, më ka sa të më thonë njerëzit të gjithë të kanë pas futën për live. Bëni çik Bëni çik follow, bëni çik follow. O, ju që na profesori, bëni pak follow na unë se kam sot në orën 12 kam një super emision për të dhënë, kemi shumë ftuar. Edhe... Bëni pak follow gjithë çuna goca. Profesori dhe disa njerëz të tjerë që Janë disa njerëz të tjerë që s'kanë dalë kurrë nëpër rrjetet sociale, por janë shumë të famshëm në media publike. Kështu që do të bëni follow gjithë adresa ime, profesori bën kod, u bën se ka adresa e ka adresë tjetër. Më thua stilin e tekës bëni follow dhe.